duhet të ishte menaxhuar me një përgjegjshmëri tjetër, me një parashikueshmëri tjetër, me një planifikim tjetër. Dhe jam i sigurt që rezultatet do të kishin qenë shumë të mira. Natyrisht duhet të vlerësoj punën e gjithë personelit mjekësor, sepse u bë kohë shumë e gjatë që ata punojnë, sakrifikojnë, janë në vijën e parë të kësaj betaje dhe për fat keq kemi edhe shumë humbje nga personeli shëndetësor, mjek, infermier, personel mbështetës. Por padyshim që qeveria duhet të kishte bërë shumë më tepër për një menaxhim sa më të pavarur, pra për të dëgjuar sa më shumë ekspertët dhe për t'ju imponuar atyre në këtë drejtim dhe megjithatë edhe për një mbështetje më të madhe për sektorin e shëndetësisë. Dhe kjo është edhe një nga arsyet e kthimit për buxhetin nga ana ime. Dhe së dyti edhe për mbështetjen e biznesit sipërmarrjes, pasi sipas të dhënave zyrtare të Bankës së Shqipërisë, të paktën mbi 50.000 veta kanë humbur vendet e punës për shkak të pandemisë dhe shohim që përkraja për ta është pothuajse inekzistente.